Tash jemi ku jemi, jemi në situatë kur sot kryeministri ka shpjeguar në kuvent kur vetëm dje importi ka kushtuar 2 milionë gjysë euro. Sepse është rrit të ndjeshëm shumë domethënë çmimi i energjisë elektrike. Dhe tash do të bëjmë zgjidhje tash për tash, sepse nuk na pret derisa ta bëjmë strategjin për energji për të ardhmen, por jemi... Dhe si dhe ashtë të pakuan shumë shumë. Po, aktualisht, jemi në situatën kur jemi dhe du të bëjmë zgjidhje. Ose reduktime të energjisë elektrike për qytetarët, ose rritet çmimi i energjisë elektrike, ose do të paguaj direkt nga buxhetit, të ndalmi shumë projekte tjera, në mënyrë që ta paguajmë importin e energjisë elektrike.